Përshëndetje, sot po përgatisim baklavën e bajramit, recetë që nuk ju merr kohë shumë, e përgatisim me nga 3 koleç, kështu me pak koleç, përgatisim një recetë të baklavës të përçëshme, baklava fleta fleta, po e vreni që si dalohen të gjitha petat. Fillojmë. Fillimisht në një enë hedhim 2 vezë të plota. Një e verdhë e vezës. Mandej, shtojmë pak kryp, ose me majat të gishtave, ose kështu vetëm pak. I përzim pak vezët, e mandej shtojmë qumshtin edhe vajen. 120 ml qumsht, ose një gotë të qajet. Gjithashtu 120 ml vaj, ose një gotë të qajet. Vazhdojmë krejt i përzim për bërësit, e mandej shtojmë edhe pak miell. Fillimisht shtojmë pak miell, mandej një pako pluhur për pjekje ose peciv, e shtojmë tek mielli, edhe këtu shtojmë një kapak me uthull, sallate 9%, kjo ndihmon shumë brumi që të shkoj gjatë hapjes së petave dhe petat ju qelen ose ju hapen shumë më kollaj. Vazhdojmë tash krejt i përzim, edhe kështu vazhdojmë, përgatisim brumin e baklavës, derisa ta formojmë brumin e baklavës. Unë krejt në fund ju them sa miell mu deshtën për me përgatit këtë recetë. Në total, për këtë recetë mua më deshën përafërsisht 400 gram miell. Gjithmonë miellin e kontrolloni, sepse varet nga vezët që do t'i përdorni edhe sasia e miellit. E bojmë një brum, por jo të but, pak të jetë më i fort, edhe ta shelo me pushu për 10 deri në 15 minuta. Pasi brumi ka pushuar, vazhdoj me marim edhe brumin e përzim sërish kështu si në video, e mandej do të ndojmë në pjesë të vogla, që pastaj më letë të formojmë edhe kuleçt. Gjithsej, nga kjo sasi e brumet, që po e shikoni këtu, unë do të heqë dikon 42 kuleçt të vegjel. Këto 42 kuleçt, mandej do vazhdojmë edhe do t'i la që të pushojnë, edhe do të avreni ju të gjithë që do të përgatit në recetën, se kur brumi pushon edhe petat ju shkojnë më mirë. Pra ndaj, pasi ti kemi ndarë brumin kështu në pjesë të vogla, vazhdojmë i formojmë kuleçt. Kuleçt e baklavës ju bëhen të vegjel, po avreni edhe këtu në video, pra krejt brumin duhet me nda në 42 kuleçt të vegjel. Vazhdojmë i formojmë kështu, ju japim formën e rumbullakët, mandej krejt i vendosim në tepsi, tepsien e lyeni me pak vaj, vendosim kuleçt, lëm me pushu. Leni me pushu mirë për së paku një orë, e pastaj vazhdojmë me përgatit recetën e baklavës, pasi që brumi kur pushon, edhe petat na shkojnë më lehtë, edhe baklavën e përgatisim shumë më shpejt. Le të pushojnë mirë, e pastaj vazhdojmë edhe i hollojmë. Pasi ka pushuar mirë brumi, po vazhdojmë me përgatit edhe baklavën. Fillimisht marrim 3 kuleç. Sepse kështu do të vazhdojmë me përgatit krejt recetën, edhe krejt brumin që e kena këto. Vazhdojmë edhe i qelim kuleçt. Se cilin kuleç do i bëjmë me një seshte. Vazhdojmë kështu e hapim në një mallësi si këtu në video, pra të tre kuleçt, edhe brumin po e vreni që sa mirë po shkon, sepse ka pushu mjaftueshëm. Pasi ti hapim apo ti qelim në këtë form, tash i lam anash, kuleçin e parë, vazhdojmë me të dytin, e pastaj me të tretin, e kështu me radhë. Kështu përgatisim këtë recetë të baklavës. Ta që vazhdojmë edhe i bojmë njërë mbi tjetrin, duke i hidhur një shiste në mes.
mjaftueshëm në shiste, edhe tash pjesës mbi nuk i hedh. Vazhdojmë tash edhe e çelë, duke e formuar një betë më të madhe. Por jo edhe shumë të madhe. Krejt tash kena me pa sa, kena me bo këtë petë. Pra e rrisim kështu, mund të shtoni nga pak një shiste, edhe vazhdojmë i qelim petat. Para përsisht, ju duhet të qelni dykon rrët 35 ose 36 cm. Petën, mandej e kthejmë kështu, njëra mbi tjetrën, i palosim petat e baklavës edhe kështu përgatisim këtë recet që vërtejt ja vlen me provu. Para përsisht, gjersia ose gjatsia e kësaj pete kështu katrore, është 12 me 12 cm, ose mund t'i bëni edhe pak më të vogla, po 11 e gjys, 12, duhet të jetë ajo forma ideale. Shtojmë ora vetëm nga pak në skoje, pasi kemi ndokësho, edhe tash e kthejmë nga kjo anë, nga këto që i kena prej, sepse kjo duhet të qelet pastaj, gjatë pjekjes, edhe merë formën më të mirë. Pra kështu, me të gjithë brumin, veprojmë në këtë mënyrë. Baklovën e kena gati, po e vrini se sa e mirë bëhet. Tash i rendisim në tepsi, edhe krejt receta është gati. Dhe kështu në të njëjtën mënyrë, përgatisim krejt petat e baklavës. Pasi kemi përfunduar, e kemi vendosë në tepsi, vazhdojmë baklavën, mbi hedhim edhe gjalp, ose mund të përdorni edhe margarin, po unë po përdor gjalp të shkrir, rrëth 300 gram. 300 gram gjalp i kam lanë që të shkriher, pastaj kam larguar atë pjesën ose shkumën e bardhënve, edhe tash me kujdes po marim gjalpin që mos të marim edhe atë lëngun e bardhë që mbetet në fund të tenxheres, kur gjalpi shkrihet, edhe kështu po vazhdojmë, po ja hedhim bë 300 gram gjalp. Furën e shpëretit e kam nxehur në temperaturë 200 gradë. Kështu pastaj, pasi që të nxehet furra, vazhdojmë edhe pjekim baklavën. Baklavën e kam pjekur në 200 gradë për 10 minuta. Pastaj e kam zvoglu në 150 gradë edhe 10 minuta të tjera. Mandej e kam zvoglu temperaturën në 100 grad. Kështu e kam lënë baklavën me u pjek edhe për 1 orë. Do me thonë 1 orë e 20 minuta ose 1 orë e gjys baklavën do ta keni gati. Po vazhdojmë me përgatitë shërbetën. Në tenxhere shtojmë 900 gram sheqer. Tek sheqeri shtojmë 2 gota e gjys me ujë ose 500 ml ujë. Pasi ta kemi shtuar ujin, shtojmë edhe një fetë limoni, vazhdojmë me përzim, edhe kështu prisim derisa shërbeti të filloj edhe të vloj. Kur shërbeti fillon me vlu, edhe fillon dal nga dal me ushkri sheqeri, në temperaturën e zvoglojmë në mesatare. Unë e lë shërbetin me vlu për 17 minuta. Jo ma shumë, por duhet me vlu në temperaturë mesatare. Kur shërbeti ju vlon shpejt, duhet ta largoni nga pak tenxherën, nga zjarri,
ose edhe e përzini nga pak, edhe kështu nuk e leni me vlu shërbetin shumë. Shërbeti duhet me vlu nga dal nga dal, që mos të kristalizohet edhe nazihet ashtu si që duhet. Pasi shërbetin e kemi gati edhe e kena largun prej zjarri, ta shtojmë një pako sheqer vanilje edhe gjithashtu 100 ml ujë. Vazhdojmë e përzim edhe shërbetin e la me uftof për 15 minuta. Baklava duhet të jetë e ftohtë të rësisht. Shërbetin e la 15 minuta që të ftohet. Pastaj, jashtojmë shërbetin baklavës së ftohtë. Baklava e ftoft, shërbeti të themi i vakët. Kështu nga dal nga dal, nga pak me kujdes, e shtojmë edhe shërbetin, edhe të tërin. Pra, krejt shërbetin, ja hedhim baklavës. Baklavën e leni ashtu që të thith shërbetin gjithë natën, nuk e mbuloni. Dhe leni kështu që të qëndroj në shërbet. Edhe do të avrini që nga dal nga dal, baklava fillon me pi shërbetin. Zakonisht, që të bëhet baklava më e mirë, duhet me la në shërbet për 2 ditë. E pastaj me fillu edhe me provu recetën. Pasi që e kam lanë kështu në shërbet, tash vetëm për me po si është bërë baklava. Dhe vetë do t'a pëlqeni recetën nëse do e përgatisni. Kjo ishte edhe receta e baklavës që këshim përgatitur për sot. Mirëmbeqje deri në një recetë tjetër të radhës.